Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Muhammed ibn Abdillah el-Mebusi rahmetelil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Është për të çudit kur besimtare dëgjon në kohën e fundit për njerëz të cilët nuk kanë dituri dhe nuk kanë aftësi intelektuale dhe njohuri fetare të thella dhe të shëndosha për të marrë vendime të mëdhaja dhe për dhënë përgjigjen pyetjet e mëdhaja të cilët janë të rëndësishme dhe me peshë dhe të cilët vendime dhe fetva duhet të marrë vetëm nga hoxhallarët e mëdhej. Me të vërtetë kjo është një sprovë e kësaj kohe ku njerëzit nuk e din vlerën dhe peshën e përgjigjes apo fetvas në fe. Kjo gjë është do të thotë shpat me dy tehe. Shpat me dy tehe që besimtari cili përgjigjet, por përgjigjet duke pas një huri dhe informata të thella dhe argumente të shëndosha për një çështje, me të vërtet ai në këtë rast shpërblehet për mundin e tij dhe për përgjigjet e tij apo për fetfat që jep. Por nga ana tjetër është edhe rrezik shumë i madh për një besimtar i cili besimtar merë guzimin me dhonë fetfa dhe përgjigjë pyetjeve dhe marë vendime të mëdhaja për umetin, por ai nuk ka dituri, duke qenë ignorant, duke qenë gjahil. Përgjigja apo dhënja e përgjigjeve, fetfave, është përgjigjësi shumë e madhe. Do ta përmendi vetëm një rast, sa për ilustrim, rast i cili ka të bëjë me Ibrahim Alu Shekhin, i cili ishte në atë kohë mufti i Arabisë Saudite, dhe ndodhia e cila ndodhi me Ibn Utheiminin, Allahu e mëshiroft. Që të di dietar të mëdhej, të famshëm, të theluar në ditorit fetare, që posedonin njohuri të thella dhe të shëndosha të bazuara në Kur'an dhe në Sunet. Ibrahim Alu Shekhi i cili ishte mufti në atë kohë, kur e pa diturin e Ibn Utheiminit dhe kuptoi se ky njeri është dietar dhe alim i madh, i propozoi atij që të bëhet gjykatës në gjykatën e qytetit së Ahsas. Por Ibn Utheimini sa të mendojmë dhe të përgjigjen. Dhe njëkohësisht edhe donte që ta refuzon këtë post. Por muftiu Allahu e mëshiroft lere që nuk e bërë gjykatës, e vëndoj për kryetar të gjykatës e Ahsas. Pra i dha përgjithësi alama të madhe, ndërsa Ibn Utheimini ha mendeshte të bëhet vetëm gjykatës i rëndomt. Por ky e vëndoj edhe kryetar të gjykatës e Ahsas. Dhe këtë vendim, pasi që e dëgjoj Ibn Utheimini, dashti që ta anulon. Por muftiu lere që nuk e anulloj, por e fuqizoj këtë vendim një herët. Më njëherë e fuqizoj këtë vendim. Dhe para mendone, këtë post të madh, këtë privileq të madh, Ibn Utheimini e refuzon. Dhe ky refuzim nuk i pranohet, detyrohet që çtin njerëz që të ndërmjetësojnë tek muftiu, dhe ky personalisht shkon tek ai, t'i bën telefonata të shumta, vetëm e vetëm për të anuluar këtë vendim që të mos e merr një post, i cili post ishte kryetari i gjykatës së Ahsas, post shumë i madh, shumë strategjik, me peshë shumë të madhe, megjithatë ky burr i madh, dietar i madh, me shumë dituri, me shumë njohuri fetare, friksohet nga ky post dhe refuzon një gjë të tillë. O vllah vjem, ti të cilët Allahu Azza wa Jalla nuk të ka dhënë post, nuk ka ngarkuar me detyra të mëdha, nuk ke obligim fetar që ti përgjigjesh, pse po e ngarkon vetveten? Pse po e merr përsipër një punë shumë të rëndësishme, një punë shumë të rrezikshme? Që po të këshilloj për hir të Allahut Azza wa Jalla, që të kesh frikë, që të kesh frikë dhe të largohesh nga punë të sëtë punë ti nuk të takojnë, ajo është me dhonë pyetje dhe me dhonë përgjigje për fejnë Allahot Azza wa Jalla pa njohuri dhe pa dituri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.